Ма 8 марс на дитен е првјеторит та дијета нисе са биседимеве Косов-Србина на менаджимин е Брукселјет нук е фас një фјалл. Ато крио дипломати и Башкимит Европјан Јозеп Борел Иля пър një дит му вон. Në fakt, edhe me 9 mars foli pak, por spanjolli tha shumë. Si rallë herë më parë deri tashti, një lider i Unionit që ndërmjetëson negociatat Kosovë-Serbi, ase ka ardhur koha të përfundoj ky proces. 10 vjet më parë, takimi i parë i dialogut Beograd-Prishtinë u mbajt në Bruksel. Ne kemi bërë një rrugë të gjatë dhe tani është koha për të përmbyllur procesin. Bashkimi Evropian është duke punuar me palët në një marrëveshje gjithëpërfshirëse të normalizimit e cila hap rrugën për të ardhmen evropiane të Kosovës dhe Serbisë. Ky deklarim disi i papritur u pasi befasinë në Prishtinë. Politikës i u bë thirrje ta kapitalizojë momentumin. Këtu është procesi i liberalizimit të vizave. Mendoj që Kosova mund të bëjë më shumë për ta ngritur këtë çështje si lloj kushti përpara se të vazhdojë tutje me dialogun me Serbinë. Në ditën kur u mbush dekada e parë negociatave të pasuksesshme para Borrellit, foli i dërguari i tij special për dialogun Prishtinë-Beograd, Miroslav Lajçak. Slovaku nuk ishte i drejt për drejt si shefi ti, për thasë se për 10 vjetuarit të marveshe me rëndësi. Ekziston gjithmonë në Bashkimin Evropian vullneti politik, ai i cili mund të kuantifikohet në marveshje dhe mund të hap perspektiva të reja, në kuptimin që të shkurtohet koha e antarësimit të këtyre vendeve në Bashkimin Evropian. Kosova pritet të vazhdoj dialogun duke patur në pushtet një qeveri të re nga e cila Brukseli ka pritje. Do të ketë një shtysë serioze nga Bashkimi Evropian në javët dhe muaj në vijim në raport me procesin e dialogut. Qeveria e re në Kosovë që pritet të formohet, pas një kohë relativisht të gjatë pritet të ketë legitimitetin elektoral, por edhe stabilitetin e numrave në kuvend. Për një dekad dialog, Kosova-Serbia arritën 8 akorde teknike e 6 nënmarveshjet të tila, duke shtuar këtu idinë e normalizimit të raporteve e arritur me 19 prill 2013 që u parafua nga kryeministrat e kohës Hashim Thaçi e Ivica Dačić.